Ladies and gentlemen, u kthyem dhe jemi në pjesën e katërt të emisionit. Jemi këtu me Donaldin dhe me Qatipin tek emisioni pozitiv nga hëna të premte në orën 8 deri në 10. Do flasim për disa gjëra të bukura, disa gjëra interesante që po ndodhin dhe kanë ndodhur në botë, edhe do vazhdojnë të ndodhin. Gjëra gjithmonë do të ndodhin, ndaj dhe emisioni i mjetit do vazhdoj të jetë për aq kohë sa gjëra ndodhin. Nëse në një ditë nuk ndodh në gjë, nuk do jemi këtu, do themi, okay, mbaruan lajmet, hajde ikni në shtëpi tani. Jo, kjo s'thuhet, kjo nuk thuhet tani, mund thuhet të dark për shkakun pas orës 12. Kjo tjetra nuk thuhet, kjo tjetra kanë dalë ca gjëra që kanë ndodhur, është shumë interesante. Anyway, pyesë njerëzit këtu, do ta them edhe këtë. Thot njëri, bëj një udhtim nga Amerika e Jugut, do të shohim një video. Paguam biletën disa poshtë vajta po. Direkt. Po, gjëra që ndodhin. Dua të shes tok, thot njëri, në borsh. Po vëlla, më dërgo se më kërkojnë shumë njerëz të blejnë tok. O jul ke tok në borsh, o jul ke tok në Berat, o jul tok atje. Po keni toka për të shitur, mi dërgoni me fotografi me tëra, sepse do agjej dikë të blej direkt brenda javës. Vare tani, po ja ke futur koti, duat 6-500.000 euro tok në borsh, s'ta gjej do të brenda javës. Po, po keni, do agjej direkt. Dikush do të bëj një tutorial si të përdorësh dietë aerobic travel në një video. Futesh edhe kërkon Tiranë, kjo edhe e shtyp, pastaj del te websajti tjetër. No, është shumë e thjeshtë. E kemi një si reklam, po. E kam patur si reklam 30 sekondë. Tek seria Shqipëria në këmbë, episodi 1 deri në 5, keni si reklam brenda në episodat. Ashtu ka qenë. Këta që duan të kthehen lekët kur ka vonuar aeroplani, të vënë te The Fly Assist. Ka një reklam që ka bërë atje, ka i faqes. Mund të futeni atje. Edhe për ata që duan, më thamë, sugjeron një libër psikologjie, nuk di një libër fix psikologjie, varet se në ç'i nivel jeni dhe çfarë doni, do sugjeroj atë mësoni një gjë për Myers-Briggs, të lexoni një gjë nga Jungu, po do të fillosh në fillim, domethënë mund të lexosh një libër përgjithësi për psikologjinë, e kupton, do ku diun, fillimet hyrje në psikologji si u thon atyre. Na sugjeron një vend thotë. Në një vend për të vajtur do sugjeroja Villa Sofin në Glavë të Memalet, vend shumë i bukur i në mes të natyrës atje. Do sugjeroja Boga Hills në Kosovë, do në rrugov në Bog të Kosovës, do sugjeroja Perle të Omorit në Tomor atje si për të kënaqeni, ose për udhtim ditor të vesh në Rubik apo në Katundin e Vjetër të kthesh, ose të vesh në Belshe dhe të kthesh për shkakun. Mbas edhe në Durrës të vesh tash në drek andaj. Ku diet. Nëse nuk keni dëgjuar për zonat blu, thotë ju sugjeroj që të lexoni. Zonat blu janë ato që është Okinawa apo Ikaria, për vendet që jetojnë shumë gjatë, ku tonë praktikojnë gjëra demokrate. Jo, thjesht jetojnë 900 vjet ata. Përse janë demokrate? Jo, janë jetojnë pleq 900 vjet atje, kanë gjëra të mira, praktikojnë Ikigain edhe këto gjëra të tilla. Edhe këto janë pak a shumë. Po tani për njerëz të tjerë që pyesin sa merr në YouTube, hajde ta shikoni, do va tregoj këto fikse. Merr 100.000 euro në muaj, po lesa ju gjinin. Mbas e merr 100.000 euro në muaj, ku diet. Dira që ndodhin. Na bëj në një udhtim në Ekuador, thot. Biletën paguaj edhe hajde. Do va sjell. Në sa shtet e ke qenë, nuk e di se nuk i numërova, valla. Hedhem çik tek këto të përditshme, thot ejakulimi frekuent, thot, për shembull 21 herë në muaj edhe më shumë, ul riskun e prostatit, e kancerit të prostatit. 21 herë në muaj, i thon 2.1 herë në 3 ditë. Çfarë është ejakulimi? Është kur ashtu kur luan bilardo. Po të luash bilardo. Nuk e di pse më pesh si për si, po si shumë i detajuar kjo. Ishte i detajuar. Pse që është ati vi qeka? Qoftë të për prezilë biletë. Nga mëndë, hajte, vazhdo. Tjetër, që kemi në një gjë interesantë? Në Instagram. Pre dhe për quna, dhe mi bëjmë episod dhe një muaj. Anyway, gjëra që ndodhin, të zinë, ose murëm. Anyway, ka ndodhë shumë gjëra interesante, si që po thosha në të gjithë botën. Veç njerëzve, të vetmit kështu gjitar që kanë një sens ritmi, mm-hmm. Si për shkakun mund të luajnë muzikë, bjerë qylit tot njëri, po bjerë qypit ata i bien kështu, janë ata që quhen lemurët në Madagaskar, është ai Julian, Julian, ai tjetri, Morris nga po. I like to move it. Kanë sens, do mund ta luajnë muzikë. Ju lezej pak rakij, thot, me sheqer. Merë pak avullin me hund, lere pak tjetë vakët, edhe pije kur tjesë mur.
Po, ose do rrije dhe do m'kaloj, punë e madhe. Do të vazhdoj punët njëri tjetër, vazhdon jeta si qeshte dhe do shërojmi. Punë, e këtë punë kemi me të mund. Dilun me kokë të larë atje të lagur edhe, po do edhe gjiroj është do bëja. Mira pistolet me tharse me vete. Gjia bëna jota, heq veshët. Anyway, dingot, që është një kafshë e Australisë, për keni parasysh. A, është një formë qini, po? Po, nuk janë nativ në Australi, po i quen njerëzit para 5.000 vitesh. Nuk ka qenë atje për para. Edhe jo të gjitha specjet vdesin, është një kështu tjetër, nga mosha e vjetër. Ke parasysh pse vdesin çdo lloj specie njëra tjetër? Po. Për shembull, ca kështu, ca lloje sfungjerësh nuk vdesin fare. Që kafshën. Ca lloje kandile detesh, këtesh nuk vdesin fare, vetëm po ti hajnë gjë. Po fal që ka lloj sfungjerë nuk bëhet fare. Ca lloje koralesh? Ja, ata korale, nuk është një formë sfungjerike? Po. Ose për shembull ato, si quen ato kshu? Gaforet. Gaforet. Jo, lobster. Aragosta. Aragosta. Aragosti tëm, lobster. Po. Kandelisht, pavdekshëm, të shurar, falemderit, të shkuara. Aragosta, thjesht rritë ta shumë, sa që s'leviz do të më, edhe ngort nga uria, të bjene një vënd. Në trashet, të vdes nga që u shëndosht, të me thënë. Kurse elefantët, vdesin nga që u marrin dhëmbët. Hajnë, derisa u marrin dhëmbët fare, s'kan çat për tipin më dhe vdesin nga ira. Vdesin nga uria. Po, vdesin nga uria. Po. Do të thënë ti lind edhe ton lajme të mira. Ti je tani immortal, nuk do vdesh. Lajme të këqija, ti je krim. Për shembull, goldfishi ai vogël që ka që thon që ka memorin 3 sekonda, pa si lush 3 sekonda. Ka 1.2. E ka attention span, një memorin, po. Mund të jetojnë gjithë jetën thotë. Qofse i kanë të gjitha kushtet fikse, mund të jetojnë gjithë jetën. Po. Edhe kjo princesha Elizabeth mund të jeton të gjithë jetën derisa pllaq, haçi. Derisa u zbuluat që ja kishin caktuar Simpsonat deri në 2022. Çoi bëhet 2022, në mos. Çfarë ishte? Për para shikimi që kishin dhënë Simpsonat. Haçi të ndikuar sa janë ata mund të kenë paguar iluminatit që ta nxjerrën të vërtetën në një mënyrë të ndërtuar për kalamajt. Është si truri budallaj, thot. Po, e vërtet është si truri budallaj, nuk desh truri budallaj. E vetëm rri, fryet edhe pluq, e rri në vend. Anyway, në 2002-shin, Golan Sipel e këshin vën si këshiltare të kryetari bashkisë në New Jersey. $110,000 në vit. Edhe thënë, si e mori këj punën pa asë një kualifikime, asë një gjë, edhe u zbulua që ky që i dashuri i këtij i kryetarit të komunës. Oh. E mori punën pa diplomë, pa gjë, nga vetëm nga që i dashuri këtij tipit. Do ja gjetën edhe dashurin. Fakt ai kryeministri francez kishte dashurin e bëri ministri të jashtëm. Po e gjetën atëre në 2002-shin. Ue. Heç të keq e ka. Mos tash që ka keq, tash një gjë kuriozitet që doli këtu era. Shpëtoi mua këtë gjë. Tani aktori më i paguar thon. Për rolet e ti është Stan Lee që doli në 50 filmat e ti. Përse thoshe Stalini? Jo, Stan Lee është ai që ka bërë Marvel. Kapeçik. Hë? Kapeçik. Britse çika serioze. Ha mora. Me çine ke obur? Skrepa. Me çine ke? Me mua apo me atë? Përpër se ka gjetur në një gjë fot. Kap muhabetin tani. Se thash dhe un si nuk i paguan, si nuk dole me fitim. Stan Lee është ai që ka bërë filmat Spider-Man-in, njërën tjene ka patë Marvel-in e këto, e ke bërë që Hulk-un e këtë në qënë po, Incredible Four edhe këto. Ky kur bëj film, dilte dhe vetë. Po, kishë fragmente shkurte, 3 sekonda, 10 sekonda. Edhe 10 sekonda, ato kamerë. Po, i kam parë. 50 filmat të tilë. 50 filmat të tilë. Tani, shumë njerës këta i paguane, këta në dëmë për rolin e paguane 1 milion euro njërën tjetër, po këta investitorët që edhin lekët, do t'i pagosh me përqindje. Pra thot, do nxjerrim 100 milion euro. Ti do kesh 10%, do kesh 10 milion euro nga fitimi, e kupton? Ti si aktor, për shembull, mund marrësh 1 milion euro, do marrësh edhe 2% të fitimit të filmit. Ky tip i fuste veten si aktor dhe ka marr 30 miliard në 50 filma. Domethënë ka marr sa i bie gjysmë milioni, 500 milion për film. Më shumë se Leonardo DiCaprio njërën tjetër bla bla bla. Kështu që ai në këtë 100 që do nxjerrte ta zëm Hulku 50 milion i merë si rol i vetës. Ka fut vetën e punë si rol. Kështu që vetëm 50 dolën me fitim ata si film. Kështu që këti tjetërit që i ka 10% që doja 5 milion. Nuk i jep ue, kush e di sa ka marrë te Infinity War.
Pravoni. Kupton tani si bën evazin, evazion fiskal në Hollywood. Interesante. Kshu marrin lekët edhe sua japin të tjerëve. Evazion jo vetëm fiskal për taksat njërën tjetrën, po që u ahedhin këtyre investitorve edhe këtyre. Daj, diri wow. Taj në gjitho film, u tështë e dyre të shiste vetën, të rekon të fityren. Jo, të shi, u e, kështë. Interesante. Shi. Êshtë kryimi im, dhe të futëm të kryimi im, thot. Po, gjëra që ndodhin ato, i mirin lekët akshu, është double fitim, sa e taksa ka paguar dy heri bje. Jo, po nuk aje këtyre, ima për vete. Në nxjerr 50 milion, një hajë qëndet, taksa do paguaj, po s'do vaja pa tyre tjerve, 50, faktën i ka në gjepin e ti, ja do maj 20, punë e madhe. Shumë mënyre bukur se si fitojnë lekta, e se si majnë për vete. Sa më i pasur ti esh, hajë më shumë mënyra mund gjësht si mos të paguash taksa. Taksat janë për ne fukarinët. Alaska është i vetëmi state amerikan, që i ka të gjitha shkronjat në një vizë të tastjeres. Si gjitha shkronjat në një vizë? A-L-A-S-K-A. Po jo, po ne këtë tastjera franceze që kam unë, këtu është që është azerti jo kuerti. Po la jeti, pëse është franceze jo tastjera? Franceze s'lahen drejt, vetë në Francë majinera peshk. Peshk ingordë, pëse si majinera këshu franceze? Së mos bëj një shtetë këtu me azertin. Azerti, jo, kverti, jem na kverti. Popi, popu, pupi. Popi, popu. P-U-T-I, jo, dhe në jaktu. Putir, putik. Nejse, gjera që ndodhin anyway. Në 2008-ën... Maksimum i Zipo për kam këtu. Zipo bëj këtu. Zipo. Gjera që ndodhin. Anyway. Në Japoni, njerëzit numrojnë me gishta, po i fillojnë sprapthi. Dëmë thënë, 1, 2, 3, 4, ku di unë. Jo, njësh është këtu me 4 gishta, Japoni. 1, 2, si bi, 1, 2, 3, 4, 5. Kuj bëlla, ti e vë njësë këshu, 1, 2, 3, 4, njësh është me 4 gishta. Njësh e ka me 5. Njo, 1, 1. A, njësh e ashtë, Tomi. Po, do me thëmë fillojnë. 1, 2, 3, 4, 5. Po, po. Po. Fillojnë këshu, do me thëmë. Sa të qodit që njënë. 1, 2, 3, 4, 5. Japonezët çuditshëm kanë, po dhe shqiptarët jo pëlqen Japonia shumë çuditshëm janë, ke parë? Do po shpen njëri çuditshëm, me çfarë merrën jetë thua? Më pëlqen Japonia më plakot, të dhe shkoj anime. E para bëj. Do të po pëlqen dy anime e zgjidhe mua vetin. U shoqëron me të gjithë çuditshmit që ekzistojnë. Gjëra që ndodhin ato anyway. Në gjëra të tjera që kanë ndodhur lehtësisht, nuk e din nëse kanë ju çonë ndonjë interesante, unë kisha këtë pjesën e me asaj këngës nga Depeche song që thot people are people, të njerëzit janë njerëz, edhe është krijuar me kështu me tenxhere me gjëra në shtëpi ata. Edhe lëshonin për shkak të tenxhere në shkallët, bum më poshtë edhe vinin në këngë. Qëhet people are people. Unë kam menduar, po të futesh në Big Brother, na që s'lejo instrumentat aty se duan që shkallosh natyrën e kokës, futesh në kuzhinë, edhe ja rreshtë edhe bëja me kështu me ato tenxhere. Do bëja parti atë. Po, atë të zhjojnë që në mjesë me këngë hip-hop moderne, njërë në tjetërën, sa do të heqin truteve e kokës. Njëra që ndodhin ato, anyway. Nuk e di që ose keni vajtë në i parti të një vitet e fundit. Jo. Klab. Vitet e fundit, s'keni vajtë në klab? Jo. Nuk vjen që në ata klab. Ishte periudhë dhe më për para, po të shi. Kur ke vajtë që aty klab? Në fundi fare? Jo, kushtu kutë, të kujle jo një 8 vjeqë. Jo, ku ka qenë në fund, para 4 vitesh diçka e tillë, 3 vitesh. Kem qenë klub, ka qenë te Foria. Bravo. Para 10 vitesh. 3 vitesh. Para 3 vitesh, kërceve ç'bëre? Vajte për në parë. Kërcim, bim, u knaqëm, filloi muzika live aty. Jo, ka qenë, ç'a do të bësh klub? Në fundit kam qenë në i parti, ka qenë para 4 vitesh. Dikur e tha, po fikse natën e ndrymit të viteve. O, sa mirë, herë ke bërë kështu. Si bje 31 djetor me 1 janar 2020-ës kam qënë DJ normalis dhe isham ta Fëllqeo si për gjigja. Ju me ndoni se talen po une kam e tërmënd. Ka dalte medicin.uq.edu.au. Gështë nga shkolla e nga kjo universiteti. Pesi që ka provokuse doktorët e Australisë, është e vërtet kjo. Edhe ka dalte që seksi të hap hundën kure ketë mjullur. Kusë tha? E thot shkenca mu australianet. Po lemo s'thon. U hapës iluzitet. Bop, bop, bop.
Da, e kemi të bllokuara ne që të tre. Paske po. Paske po. Është të vërtet, kam seriozisht mund ta dërgoj me link po e doni. Kurse unë do thoja mali të morit na i hapi me vërtet, unë do të më na japi mushkëri. Kisha oksigjen. Na hapi donë me kokë të lagur atje unë kam. Është do të më kokë të lagur, unë për vetë. Ba, ba. U gënaqet pak të në të mërë. Cila që gjeja më e bukur? Pamja. Në këta tre ditë, cila që gjeja më e bukur? Ai momenti më i bukur. Pamja. Ishte ajo që s'pona mbanin me frenat. Totalisë gjuar, 100% më njëra ditë. I dojgjim ferotat fare. I këmë të poshtë, me gjipni, me tëra. Përvelua makinë në botës. Jemi një vetë tjetër. Se përvelua makinë në botës? Së shfa jonë se i bindi shesat. Kështë që Shqipëria. Po. Më falni, mund të më ndihmoni pak të bësh bllokoj fundin. Gjithashtu të ul stresin. Domethënë Julia ka bërë emisionin sot vetëm për të bindur si të ulni stresin si të zhbllokoni fundin. Kështu i bie. Faleminderit për fjalët e mira. Gjëra që ndodhin. Anyway. Janë gjëra që ndodhin këto. Anyway, është vërtet ajo që thash. Nuk është se mos tani që u gënjej edhe kështu, këtë. Një tjetër thotë ajo ishte me atë muhabetin, me atë tipin të Richard Bransonit që kishte hapur 100 biznese. Po të hapësht të Juli të 100 biznese. Në shkruan njëri në WhatsApp. I falimenton 15. Unë po të hapë 100 dhe të falimentoj 99. Prap do fitoj një. Se njerë të mua dështoj. Po mirë, okay, unë po në madhe more një miliard që nëzore një miliard e euro. Hajtë që ndetike dhe falimentoj të tjerët. Gjere që ndodin plus. Sa falimenton thjesht nga që nuk këm gulli. Ose është ide keqe. Ku ka ide të keqe sot? Tëre shiten. Gjdo gjë. I ke par biznese të tërë handbook. Nga këtu deri për te. Ekziston një qytet Minnesota që quhet Montevideo. Montevideo? Uruguay, po. Montevideo, prit. Montevideo, si kryu qytet i Uruguay. Mali, prit. Si thot video, si mu se nga troj. Video, la, video. Video, video, la. Video është video. Po jo, i thonë edhe vinos. Kujt i thonë? Vino. Qa vino? Verë së burë? Vino, vede. Është wine, malla. Është wine, wine, wine. Uine, uine. Po i thonë vino në italisht. Në italisht, po vino. Montevideo me vino. Mali, verë së burë. Po, Montevideo është kryq qytet e Australisë. Vino i thon verës. Po, jemi dakord deri këtu. Që s'lidhen me njëra tjetër moment. Po. Që Montevideo është kryq qytet i Uruguayit dhe që vino i thon verës e zgjidhëm atë moment. E kupton? Po normal. Ata zinjtë. Edhe Mali Tomorit këtu ishte, po edhe kuksin afër ka. Po dhe Mali Tomorit është afër Beratit. Po dhe ky telefoni im ka karikus Type-C. Kështu që rregull jemi. Ti më thua jo po të morë kështu jo po ashtu. Në rregull jemi. Si kaluat natë në malin e Tomorrit? Shumë mirë, kam karikusin Type-C. Po. Të pyesin ti, bilisht kur do vesh sot? Unë apo Juli? Ti o ti e vra. Ky ishte jam në kaluar. Isha jam në kaluar. Kjo afja para njëme. Para 8 ditësh. Uf. Ishte pas Rubikut. Ishte një ditë mbas Rubikut. Ishte fix një ditë mbas Rubikut. Më bën 2 javë pa u çlodhur fare, do iki, do shtukem, do ratisem. Nuk do më shikoni më. Julia ka fajn. Do ishi do ratiset. Anyway, për ta mbyllur me disa lajme jo pozitive, i kam gjetë disa lajme, po duhet t'i them ç'i bëjmë. Është gjetë që këta kolonialistët britanik kanë vrarë 100 milion indian në 40 vjet. Total 100 milion, këta kanë vrarë më shumë se sa Hitleri këta. Britanikët ata që akuzonin. Gjithatë një gjë tjetër që thosht të paktën 68 herë dikush ka vrarë dikë në natën. Këta që zgjohen në gjumë natën edhe nuk e din ku janë. Sonambul. Da? Sleepwalking. Sonambul. Po, ata, po. Që nga 1981-shi janë vrarë 68 veta kanë vrarë thotë, të më kur ishin në gjumë. A dihet këta? Jo. Se nuk e dia. Jo. Edhe këta me 100 milion nuk e dia. Është me perandorinë këtyre britanikëve. Jo, ata të mërshme. Po nejse shumë gjëra ndodhin ato. Ata libri nuk e lexuam ata The Four Just Men. Ne lexuam që tipin dhe princeshën japoneze. Nejse shkruajtëm ti thotë. Gjëra që ndodhin. Jo, po e mbyllim tani bash bash, mos bëni sherr. Thot njëri bëni sherr. Të shkojmë lart, faleminderit, po jemi në rregull, po bëjmë emisionin këtu në televizor, jemi do na shikojë njerëz. Ku në një vend do vemi. Anyway, në gjëra të tjera që kanë ndodhur është në Afrikë kanë filluar të çojnë ca kampera gjëra për njerëzit që s'kan për të jetuar sepse ata lëvizin shumë në Afrikë. Kupton? Dhe kanë menduar si të jetë mënyra më e mirë. Bëri ai Mr Beast kështu vetë kishte bërë 100 puse në përshtete të ndryshme, nëse e keni parë. Edhe vajte po YouTube i ka bë buj, i ka madje ka marr edhe në Guatemala kishte bërë një kështu, një fshat të tërin. Nuk e di video sa ka shku, po do të ke shku 1 bilion. Mos gabosh. 1 bilion.
1 miliard. Ah, dishaj. Do të thash Despacito e këto. Ah. Ju ajo rasti që bëre ti. Ku vede? Anyway, hajde ni thot njëri në atë në Gostivar, tu jap një tafçe graf që fal as tot. Tafçe graf. Të vim ne deri në festival për në Gostivar për fasule, s'është si nga rregull. Nëse gjëra që ndodhin ato. Ladies and gentlemen, nuk e din nëse keni diçka për të shtuar çuna. Jo, po keni diçka për të shtuar këtë sot. Ose heshni për. E nisën ditën shumë mbar. Ose po, po keni për të shtuar, heshni për gjithmonë, sepse jo, doja të bëja vetëm këtë, vetëm pyetjen e fundit, nëse do i dinit, për 10 qytete mos shikoti çati. Mos shikoj. Po shikoj më lla, un kam monitor këtu. E? Ku shikoj? Jo, jo, mos shikoj. Për do të thoshja për 5 për 10 do të thoshja për 5 për 10 qytetet më të mëdha në Maqedoni dhe po i një dinit. Tetova. Tetova është në vendin e 5. Skopje 3000 banor. Skopje vend parë me 500.000. Vardari. Vardari. Apo Vardari është Skopje. Apo Vardari është Skopje. Është Lumi Selanikut Vardari. Po po është Skopje. Po kalon që ande. Bitola. Bitola nuk është. Si që nga Bitola më. Bitola është në vend të tretë, 69.000 banor. Si që nga Bitola çfarë? Si që nga madhe Bitola. Tjetër kush. Ka qenë një dasëm kur vetëm. Elias, Elias. Ohri, sa ka aeroportin. Ohri është në vend të tetë, po. Ku më sinjo të tjerit më. Ha. Dini tjetër. Prit. A jes, po më vjen. 10 qytetet më të mëdha në Maqedoni. Më thua, i bie ti këtë nga anë e Bullgarisë, sa të tjerit. Shikon, tani, i pari është Shkupi. Me 562.000 banor. Shkoj qyteti, normal. I dyti është Kumanova me 75.000. Kumanova, ta them mos e them ta them se thash. Thash mos shkrein Kumanova. I treti Bitola, 69.000. Bitola, që e tha? 69.000. I katërti Prilepi, që është qik më lartë rrugës nga Bitola, 63.000. Dhe pastaj i pesti është Tetova. I gjashti është Shtipi. Fas për ta gjithu Shtipin. I shtati është Dveles. I teti është Ohri. Teti Ohri. I nëndi Strumica. Dhe i dhjeti Gostivari. Pastaj të tjerët janë ata, apo Kiçevo, apo këtë të gjera, Struga e 15-ta diku atje, Kriva Palanka e 17-ta. Kam pat një tabel këta në Kriva Palanka të famshme që thoshte si thonë qytetit? Kraj, stat, grad, si Beograd. Grad bez shqiptar, thoshte. Qytet pa shqiptar, Kriva Palanka. Kështu e kishin shkruar në hyrje, kishin vënë tabel. Qytet pa shqiptar, thoshte. Racistat e drejtit. Imagjino se sa kështu kontroversitet kanë patur, edhe imagjino çfarë bëjnë ata tani që e kanë pat, që e kanë atë kryeministrin e kanë shqiptar. Ti ja marr shpirtin atje. Ti më drejt ty. Ti ja marr shpirtin. Jo, hëngër ti suka hëngër. Dëngjin çent. Jo se nuk e di. Diun çfarë duan këta po hajde. Nuk kemi racista nana. Ta duan turkun prapë valla po. Ja filloi. Ta duan ti vjen. Ikëm. Ti vjen er turku ti amar shpirtin. Ikëm. Po jo si çam morën në parë. Ti mbati pushtuar ti bëj genocid në er turku. Po kam okay. Lady Sherman, kjo është diçka që kishim përgatitur për çakan, realisht. Sepse han sot ditë parë këto, ne do nxjerrim dhe ne natë në jot. Ku do vemi? Faleminderit që na ndoqët. Shemi nesër. See you. When I see you again. When I see you again. Shemi nesër në orën 8:20 tek Aventura TV. Jeni duke ndjekur emisionin pozitiv.